Prej disa vitesh qarkullojnë lajme të shumta në media të largimit të mjekëve nga Shqipëria kryesisht drejt Europës, por deri më sot nuk dihej numri i tyre i sakt. Afërsisht 800 deri në 1000 mjek shqiptar nga Shqipëria dhe nga Kosova, kurse në Europë janë 3000 mjek. Kjo është arsyeja kryesore që edhe federata është themeluar. Thënë nga goja e vetë mjekëve të larguar që sot kanë krijuar dhe federatën e tyre, që i përfaqëson në Europë, shkaku i emigrimit nuk është vetëm paga tepër e ulët, që dikur mirnin në Shqipëri. Pagat janë të ulta për arsye ekonomike, që sistemi shëndetësor nuk e mbron të drejtën e mjekut dhe këto e kemi vënë re në sulmet që janë ndodhur që mjekut shqiptar në vendin e tij, pra në Shqipëri, nuk u jepet mundësia që ai të bëhet një profesionist, pra të bëjë karrierë. Për herë të parë ky problem që po kthehet në një plagë të sistemit shëndetësor në Shqipëri është pranuar zyrtarisht nga qeveria shqiptare. Gjatë takimit që po mbahet në Tiranë me mjek të diasporës. Sipas të dhënave të shoqatës mjekësore gjermane, në vitin 2018 numri i mjekëve shqiptar ishte 630 vet. Numri i tyre në Zvicër mund të shkojë mes 300 dhe 400 vet. Në Shtetet Bashkuara të Amerikës gjithashtu ka një numër të konsiderueshëm mjekësh. Në median shqiptare ka vite që është ngritur alarmi se mjekët po ikin në mas, kryesisht drejt Gjermanisë duke krijuar boshllëqe serioze në sistemin publik shëndetësor. Por lajmet që publikoheshin u mohuan nga Ministrja e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu, që i cilësoi ato një furtunë në gotë. Nuk do doja që të ngrija një furtunë në gotë, kur unë jam duke thënë që ne presim 300 mjek të rinj specialist në 2019 në janar dhe më pas çdo vit janë hapur specializime. Dy vite pas, ministrja duket se ka ndryshuar kryekuput qëndrimin, duke propozuar paketat posaçme për rikthimin e mjekëve në Shqipëri, si dhe kushte e paga më të mira për mjekët që punojnë atë dhe. Duke filluar nga mbështetja financiare, mbështetja për strehim dhe elementet të tjerë që mbështesin mjekun. Me të drejtë lind pyetja, a është e mundur që mjekët që kanë ikur tanima dhe janë stabilizuar në spitalet dhe klinikat e Europës të rikthehen sërish në Shqipëri, ku rroga e një mjeku është mesatarisht 400 deri në 500 euro, shifër më pak se gjysma e pagës së mjekëve në Kosovë dhe sa 1/3 e mjekëve në Maqedoni. Sa shkon një pagë jashtë vendit? Shkon nga 4500 deri në 10000 euro në varësi të rritjes profesionale, gradës profesionale që kanë. Nga ana tjetër, mjekët specializantë që pritet të marrin stafetën kanë kohë që kanë filluar kurset e gjermanishtes, pasi shumica e tyre nuk paguhen për periudhën e specializimit. Krejt ndryshe nga sa ndodh në Gjermani, ku një mjek specializant merr neto në dorë 2400 euro. Kjo 2400 ta, nëse mjekët do ta mirnin këtë shumë në Shqipëri, do ishte gjëja më, do ishte arritja më e madhe për ne dhe nuk do kishim arsye pse të ta linim vendin tonë.